Oi, oh, sulla. U mos mundi. Te? Hajt sta. A ke po sta ta? Po, jec. Po ku të boj në? Qishtë të boj në drog? Jec. Pa ka drog tu? Po. Jec. O, ku si? Pa taj së patë ku i kije taj. O, pa që shkibe. O, pa që shkibe se selin ma vë. A se ka marrë së patë kije? A pa së patë. Së patë ku i kije së patën. Po në ku sëpate, a thujet ka arte t'i përcë? Po e, ku e kom sëpate? Të i kipet. Që e unë ku e kom sëpaten? Po pëse si a dha sëpate këtoj? Po ku e ti e kele në shpi? O, oh, për që shkipi. O, oh, dorgirash. Po taj dorgirash, për dorgirash. Jasë në që. Në si mërë në muzikin në kësëm sa të lushim në, sa të lushim. Jasë në që. O, oh, për që shkipi të mbajti. O, oh, për shkoj në shtej. Shpërndaj, frek. Oh. Taj ti që, unë ti që. Taj unë qështa. Jasë, unë qështa. Mireja ti, haj. Unë qështa. A të bo spata? A, u merë është. Hajtë. Unë am dhja tante. E pa po. Vondru na. Vondre dru. Nuk bëll. Ma i vogli, më ka bëdur i do ma i vogli. Se di i bi? Pa i më kërësuaj, ishte se në krasi më kërësuaj, ej. Pa s'kish pishtolla. Prek. Kush kërështi? Shumë në ardhin e se. Qka ndodh dizbe? U ataj, në kokë kjo punë shumari. Qi shka ndodh? Në kokë kjo punë shumari. Kush kërësën? Frejt. Pa që të bojmë shtejnë? Frejt, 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 Ikë, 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 po. Frege, muni. E, pun luft është kjo, kjo sot punë me. Frege. Që sumari në kresë, qka sot? Frege. Pa e në frege, vrejte! Va! Pra, ku se në mundu më qështë kaj, pra, pa të të bajti... Më të në vrasë. Për t'ja për më zonë ataj dvoglin. Spatat. Da fka zonë atë voglin. Për spatat. Au! Se kishë me hovë, se kom haraujë më mishë. Për spatat, për mërë spatat. Au! Fka ata, për s'ku t'ka. U s'ku t'ka ta fkas! Kësër fka frege. O, hadis! Hadis! Au! A dhjeta në dhjecën. A bashkë të mërat. E më kanë asë. Po ta mbronin të bashën të malti. Pa çit toj. Mbas sot ka gjet. Dije. Na da dana. Ku të shkoj? Nuk bëhet. Nuk bëhet. Ku frek? E pa të ditë. Lo. Ha? Lo. Ku të shkoj? Di vjen ja këndi, ja këndi. Ta shon më të vogël koha. Po ku jam ai ai hop shteni. Pa nuk ka hop të nai të kundi është si mirë. Aha, dis. Oh! Sndaj. Po spata ju bënë zë. Nai, yes. Yes, yes. Yes. E, mindë më kanë dalë. Mindë më kanë dalë. Qasë pi frejke, bi? Po sa, as lejme, se lejme, as televizija, s'kuri se s'lejme, bi? No, bi. Po s'mon krej se bashkë është lufta këtë kuatë. Po si? Po si, që se di... Po pika vinë të krejsmet. Po se di luftë. Shumari, nuk, nuk krejsmet shumari. Jo, bi shumari, po ka shka shumë... Cën të vikasin, në në shputu edhe një? Ha? Telefonin i kom hara ua që? E telefonin, o, bi nabë. Jetë mërë me telefonin. Po frejke. E në frejkom. Telefonin në barë. Po frejke. O, bi mobilin i kom hara. O, bi telefonin më ka pek. Kam pra unë e ma sve to. Kam pra unë e unë. Taj tha sot. Taj këtë alti sot, drun pa sot. Në vajet dimni, pa në vajet dimni. Sa hajt, dhe më rrejtëm në këta unë si në malë gjenazë dhe nabojnë. Oba. Oba. Ho! Brava. Po brava, më t'kanë qëgao. Po brava. Se bibe që t'ube. Jera ra. Nuk i këpë qëgao, rejra. Po qish? Nuk e di, hajte, jera i të shme. Oba. Oba. Oba, oba, oba. Drog, oba. Po këtë?
Pa kush kraj si? Pa kush kraj si kush? Po ju a kraj si? No, me as kemi kresh ne. Fart kraj si me ben nesel në përdash, ne, a mu kraj si? Po kush kraj si? O, taj! Am ke patri atë kraj si palide, vetëm në përdash me në kresh. Tu deras për avre në këtu, ne. Shën shë bune, këta këta alët shumë t'i qe. E ne? E ne? Së patë kujda. Më marrë së patë. Shkëmarë. Po frejke, më pesë të krejë si prafë. Po te frejke, shu në nuk frejke, ma. Unë asë këni madhë, mund të ashtë të mvrasën. Po në mund të mvrasën, po si frejke. A gjithë dhe të krejës me. Po të di së patë të kina hupë. E të shi, a lirë së patë, këta këta rëshim t'i kjene. Se, a thash në këlluft? A, që i kukur? Malesh, thash në këlluft? Qa li që ura atëtë? Pa në ake, në unë thash far lutë, far shka lidhë, far date. As lejnë, as kunisë, se ka ku bëjnë luft, ashtë... Po gjithë ke kresë me, kash? Sa këto kresë, në? Po, me këtë... Ja, u kanë qohë... Po drundë? Pa kejdi marë, pra shkëzë jesë një personë. Mëllo, me politikë se këtu jë nervoza. Andaj, me politikë marë, a, trapë. Shuga baba në e qish pa e martaka. Shuga baba në e qish pa e martaka. Hajde, hajde, po, krali një hova. Shiktajva? Ne kiti mi çausha këta. A kiti çausha? E më falë së pajës, të pajës? Po, pejtë, pejtë. Tua, a bashkë sot e gjithët? Po, bashkë sot. Bashkë këtë vend? Bashkë që këtë vend. Hej, në kini knaqë, valare kini knaqë. Po, imi mundar me të në knaqëm, ku atë dhimi? Do të krajsh me që kini bu, au, në kini knaqë. Po, më si një frajë kjo elbet. Na, jo, që konësh, na, okpe. Po, ne kishën gërë shumë marit dhe një si, di? Ki gjirë unë mali, thash më vajt dhe një si. Pa e bëjmë ne kësa, së shishë kësa, e bëjmë? Po e bëjmë që në. Do mirë në vesh, shqiptarin, a mirë në vesh në, ha? Po, po. A mirë në vesh? Po, si. E lo, që mirë në vesh me shumë. Lo, ju këta këtë alë dhe ngrej. Ne të shumë do bëjmë drëmë. Me thonë, dush mirë në vesh ti. Po, do mirë në vesh, ju dhe ngrej piktau. O, bos, po, po. Prajt, nuk është, nuk kisha lafin bashkë, se të nuk për të asua si lafin. Do mirë në vesh, që. Po e nuk për të asua si lafin. Ne të shina do bëna të rëvë, ju bëni muzikë. Hajde, bëni mbare. Hajde, bëni muzikë. Hajde.